Në Shkodër janë shënuar 2 raste të reja me koronavirus, një infermierin në fshatin Prekal dhe ura shtret njësinë administrative të postrives, është 50 vjeçare banorën lagjën fermentim, që është dhe infermierin në këtë zonë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Rasti i dytë është vajza gruas në lagjën Kiras, që u konfirmua ditën e djeshme si pozitive. Sa kaq ditën e djeshme janë bërë dhe 29 tampon në Shkodër, për i cilve 2 janë konfirmuar pozitiv. Infermiera për momentin është mbajtur në repartin infektiv në Shkodër dhe pritet të dërgohet për mjekim të mbetshëm në Tiranë. Ndërkohë, rasti tjetër, vajza është në gjendje të mirë, pasi nuk ka shfaqur shenjat smundjes, ndërsa dyshohet se është infektuar nga ëma, e cila u diagnostifikua një ditë më parë pozitiv me COVID-19. Aktualisht në Shkodër pozitiv me COVID-19 janë regjistruar 105 raste, ndërsa të shëruar deri tani nga të gjitha rastet kemi 61 persona.